Ku gjendesh aktualisht, pra pas asaj që keni njoftuar, se nuk do të jetoni për një kohë të caktuar në Kosovë? Të thëmë të drejtin, me lotë në sy, e kam shuhë Kosovën dhe gjendem në qytetin e Malmës të Suedis, para pak orëve kam rri, ashtu i lodhun, i raskapitun dhe me një malë shumë të madhe, kështu që vërtet me emocionë e jashtë zakonisht të mdallë. Por kë malë në base do të mund të anashkaloj, po të mos vendosni të pra që të iknin nga Kosova, përkosisht qoftë kjo dhe pra për një kohë caktuar? Për situatën cilën gjendemi tash, është e pamundur të anashkalohet vetëm nëse do në zoti që legjenda presidenti historik Hashim tha që të kthehet me gjithë ata që është në hak që qëndrojnë padrejtisht, atëherë mund të ndryshoj Kosova të merë frymë maleshëm. Dhe ju po thoni që jeni larguar në këtë kohë nga Kosova pikrisht për paknatësit që i keni sa i përket pra rastit të zotit Thaçi? Unë për mendimin tim, për vetën time, po thëmë edhe toka të cilin e shkelja me këm, edhe ajrin të cilin e thithja, edhe ushqimin, edhe gjithka më duke e zhimt. Sepse të dënohen shqiptarët tonë sot, padrejtisht, në hakë dhe ne të heshtim, e të esim, lëshim dhe themi që po gëzojmë mirim, kjo është për mu, është një nuk mujtë ta marrë me mendë. Juve u është mundësuar shkuar janë Suedi me që keni edhe në shtetësi suedeze, apo jo? Unë e kam në shtetësi suedeze, po unë kam pasë rast, unë e kam cek edhe ma përpara, që unë kam pasë një atentat jashtëzakonisht serioz, dhe atentat që direkt vrasje, por i kam shpëtue, edhe suedez naturisht nuk kanë fajkë, da kanë kërku njëri unë maskuar, për s'kanë mujtë mi gjithë, tash nuk e di a kam prej sërve që është qërë dhe aty në këty, apo prej shqipfonësër tonë që kanë në aty, sigurisht jenë të kombinu, dhe prej ati momenti unë nuk kam ponu, sepse kam ndje vetën sigurt, dhe e edhe në Kosovë me gjithë që si thashtë të gëzoj lirin, se edhe në kom dhe një kontribut së bashku me popullin të ima tje, po vërtet edhe natyra kishtë të ru. Unë kër kam dalë nga shpia, kam dalë me lëtë në sy, dhe balten e Kosovës e kam sjellë në Suedi. Dhe pra thoni se nuk do të ktheheni pa u kthyer edhe Thaçi? Pa u kthy presidenti Hashim Thaçi dhe të gjithë ata që gjinden padrejtisht në Hagë, për mua nuk ka kuptim se të takoj atë liri dhe të dëgjoj ata zëra kundër presidentit, kundër ushtrisë qirimtare, sepse njerëzit që mendojnë duke e shoh ushtrinë qirimtare dhe presidenti Thaçi të lartësohen dhe të bëhen diçka, aja është e pakapërsyeshme dhe e pakapshme për logjikën e njeriu. Prandaj, unë personalisht, mendoj se nëse nuk kthehen këta burra, për mu, Kosovës vetë duhet me ra vi, sepse nuk ka kur fër kuptimi pse të jetojnë në Kosovë. Mirë, faleminderit, zotë Drenica, për të lidhje.